konferencës mas një dekret që dha zoti Vogel që tha që kjo çka ka ndodhur sot kjo është një masakër, edhe na mandej unë me një koleg timin kemi fillu me shëtit në përfshat ku nuk ishte njëri që allë fshat aty këtu hëq po shumë rol kem mujt me taku diken edhe jemi fut mrana me një shtëpi edhe dyrët e shtëpis kanë qenë të hapuna edhe unë në fakt u futa vetëm mrana unë. Edhe aty ishte një, ka qenë një vajzë në 22-23 vjeqare, e ekzekutume në dhomë, e shtrime, si ku fomë, edhe njëri nuk e di ke, mandej, s'kishte familjar tjera aty. E ndërko, mandej, që kanë morë, si kam nuk e di, po të gjitha këto fotografi që janë transmitu shumë shpejt edhe kanë morë gjitha gazetat e botës i kanë përdorë. Ndërko, kur ka fillu e gjykimi Hagës, kur ka qenë Milutovici në Hagë, është ftu një dëshmitar që ka qenë, që e ka po për sofrëmi për një qatia, nuk di ku ka qenë, që e ka po masakën edhe e ka qenë dëshmitar atje, edhe mu ka lutë mu nëse ke mundësi me më dhonë disa kopje të fotografive, për shkak se kam qenë dëshmitar në Hagë edhe ti tregoj atje. Ndërkohë kur i kam treguar në trafik, edhe ai tha, "U, kjo është çika o xhostime për atë vajzën që kam fotografuar të vrarë në dhomë." E kuptoj. Mirë. Mundi tregimi ka vazhduar pasanej deri në burrimin e kufomave. Gjithmonë ka qenë shumë e vështirë, gjithmonë kemi qenë të gjujtën për qëtë prisave, se ka qenë shumë e vështirë vizja. Kuptojmë, pak kanë kaluar 24 vjetë, gjithësësi sa herë dëgjohen këto përjetime, këto ngjarje të rënqethin. Me i thonë drejtën, sot isha në Raqak, edhe mu dukë se sikur me pas qenë dje, nuk ishi 24 vjetë, mu dukë sikur me pas qenë dje, aja ditë. Se shumë ditë është e paharrueshme, edhe pse ka qenë shumë trishtuese, shumë e frikshme, edhe shumë e vështirë.